Si në çdo shoqëri, dikush të lavdron e dikush të shon. Situatat janë të ndryshme. Kur shkojsha në shkollë, aty fillimi vitit të parë, edhe tash ku ulshën bang, filloi që ky është Emin Duraku, apo këtu Emin Duraku, që ishin kryt, aty ju duk interesant ky emën. Që atëra në moshën e re, ti nuk unë pak të zërë, mi thonë dikuj, që shë kje emin, emin, e mbi emin Duraku, më të ka disi emin i vjetë, i thësha bapës, përsa më burë ma ke leonë, mu pëse si ja ke leonë ati të madhe, po ma ke në gjitë mu dytit.